Partia Demokratike e kaptuar majorancën qeverisës e t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së ndërkombëtarve për të dhënë asistencë mbi rishikimin e kuadrit ligjor mbi Inspektoriatin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë. Në një deklaratë për mediat, deputeti i Partisë Demokratike Eduard Halimi ka konfirmuar se Këshilli i Evropës dhe Organizata e Sigurimit dhe Bashkëpunimit Evropian i është përgjigjur ftesës së dërguar kreu të opozitës Lulzim Basha për nevojën e mbajtjes së pavarur të Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë. Ky është një moment i artë për Edi Ramën që të ndalë revanshin ndaj institucioneve dhe të hapë një këshillim të gjerë me publikun, me opozitën, me partnerën ndërkombëtar, me shoqërinë civile për të bërë përmirësimet e duhura ligjore. Kapja e të gjithë institucioneve dhe zhdukja e hallkave të balancave të kontrollit është në të vërtetë zhbërje demokracisë, është në fakt instalimi i oligarkisë dhe pushtetit pakufishëm. Pak ditë më parë dhe presidenti Bujar Nishani rrëzon ligjin e miratuar në parlament vetëm me votat e majorancës për Inspektoriatin e Lartë të Deklarimit të Pasurive. Sipas tij, heqja e kompetencës së presidentit të Republikës për të propozuar kandidaturat për përzgjedhjen e Inspektoriatit të Përgjithshëm të ILDKP-s në përputhje me kriteret e mirë përcaktuara në ligj, është një akuzë institucionale që i bëhet presidentit të Republikës si organ kushtetues për një anshmëri politike, duke qenë në kundërshtim me parashikimet kushtetuese dhe funksionin e tij si kryetar shteti. Po sot, nga Selia Blu, deputeti i Partisë Demokratike, Arben Ristani ka vijuar akuzat ndaj majorancës në pushtet dhe kryeministrit Edi Rama për emërimin në funksione drejtuese të personave të inkriminuar. Sot Edi Rama, njeriu në 750 kg kanabis, e ka bërë drejtor të drejtorisë rajonale transportit në rrethin e Sarandës. Ja pra kush është modeli i qeverisjes së Edi Ramës, ja përse droga ka shpërthyer kudo, sepse kryeministri jo vetëm u ka hapur rrugën trafikantëve, por u ka dorëzuar edhe zyrat e rëndësishme të shtetit. Sipas Ristanit, emërimi në poste kyçe të personave me precedent të rrezikshëm kriminal është një nga arsyet pse trafiku i drogës ka lëzuar në çdo cep të Shqipërisë.